Mirëdita edhe një herë jemi rikthyer, ora është 14, ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë në këtë edicion informativ do të ndiqni. Shkon në 49 numri i personave që humbën jetën si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit. Ekipet e shpëtimit po punojnë për nxjerrjen e një trupi që dyshohet se gjendet nën rënojat e ish hotel Miramar në Durrës. Edhe Laçi përfshihet në masat e gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Kryeministri Rama fton opozitën që të ketë përfaqësuesit e saj në strukturën që po menaxhon situatën. Tërmeti 26 nëntorit ka zbuluar edhe një herë apatinë e veprimit të institucioneve shqiptare, ndërsa syt ishin nga ekipet e vendeve të tjera. Kreu i qeverisë e pranon situatën. Durrësin po e braktisin, paniku lexohet qartë në fytyrat e tyre ndërsa largohen me valixhe në duar. Ata ankohen për rritje abuzive të çmimit të biletave të avionit. Solidarizim dhe kontribute konkrete në ndihmë të banorëve të prekur, kompania Genër 2 do të ndërtojë 20 apartamente në zonën e Thumanës, që rezulton edhe një nga më të prekurat nga tërmeti të martës. Bilanc tragjik si pasojë e tërmetit shkatërrues të 26 nëntorit. 49 viktima dhe rreth 900 të lënduar janë këto të dhëna të zyrtare të deritanishme. Ekipet e kërkim shpëtimit vijojnë operacionin pranë zonës Miramar në Durrës, aty ku dyshohet se nën rënoja gjendet edhe një person. Në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Rama bëri një bilanc paraprak të banesave dhe pallateve të dëmtuara. Në Durrës janë 701 banesa të dëmtuara, 12 të shkatruara totalisht dhe 176 pallate të dëmtuar. Në Tiranë janë 15 banesa të shkatruara, 239 banesa të dëmtuara, 8 pallate jashtë funksioni, ndërsa 61 pallate të dëmtuara rënd. Kryeministri ka theksuar se ky bilanc kërkon të plotësohet në mënyrë që askush të mos mbetet jashtë për llogaritjeve dhe masave të cilat do të merren. Ndërkohë në Tiranë janë 3480 persona pa shtëpi, 1000 janë akomoduar në 5 qendra private, ndërsa të tjerët në çadra dhe të afërmit. Po ashtu në Durrës janë akomoduar 625, ndërsa në Elbasan 209. Gjithë ky proces ta kreu i qeverisë do të drejtohet nga Komiteti Kombëtar i Rindërtimit, ndërsa ndihma financiare deri më tani për llogaritet nga qeveria në afërsisht 5 milion euro, 1.5 milion dollar dhe ndihmat e mbledhura nga organizatat vullnetare shkojnë deri në këto momente në 4.5 milion dollar. Kujdes nga mashtruesit dhe dhuroni nëpërmjet platformës e-Albania, ka apeluar kryeministri. Në një komunikim me mediat më herët gjatë ditës sot, Ministri e Mbrojtjes Olta Xhaçka dha shifrën paraprake të pastrevëve nga tërmeti, ndërkohë që ka deklaruar se qëllimi është që të mos ketë banor në çadra, por ata të jenë të sistemuara në vende cilësore. Në total, sipas vlerësimeve paraprake, në terren janë mbi 4000 banor që sot e kanë të pamundur të rikthehen banesat e tyre. Ky numër me shumë gjas do të ndryshojë në orët në vijim. E para sepse një pjesë e madhe e këtyre familjeve janë qytetarë, banesat e cilëve nuk janë dëmtuar rënd, por që si pasojë e ankthit dhe e frikës kanë zgjedhur të kalojnë natën jashtë dhe që së shpejti me stabilizimin e situatës do të rikthehen banesat e tyre. E dyta, sepse me gjas shumë banor që ende sot i nënvlerësojnë dëmtimet e banesave tyre, pas verifikimit nga ekipet tona do të pranojnë të zhvendosen duke sjellë sërish një ndryshim të këtij bilanci. Do të punojmë për t'i larguar banorët nga kampet me çadra dhe për t'i çuar ata në një strehim shumë më të sigurt, me kushte shumë më optimale, siç bëmë që ditën e parë me të dëmtuarit nga tërmeti në Durrës. E di dhe jemi shumë ndërgjegjshëm dhe mirëkuptues që situata psikologjike e shumë familjeve është sot mjaft e rënduar. Mirëkuptojmë me shpirt edhe me zemër, edhe i gjendemi sot pranë çdo familje që ka humbur shtëpinë, që sot është e tronditur dhe nuk e di se çfarë do të bëjë nesër për të rifilluar jetën, por sot më shumë se kur na duhet mirëkuptimi edhe bashkëpunimi i tyre. E kuptoj që çdo kush sot është i paduruar për të pasur shtëpi, por sigurisht që kjo nuk është asnjë gjë që mund bëhet brenda ditës apo që mund bëhet aq shpejt.
Rikuperimi do të kërkoj kohën e vetë, sepse dëmet janë masive, nga Durrësi në Thuman, në Laç, në Shijak, në Bupq, në Tiranë. Janë dhjetra pallate, janë qindra banesat shkatruara, me dhjetra e qindra tjera që presin të identifikohen. Prandaj duhet durim, duhet bashkëpunim, duhet besim. Kreu i emergjencave civile Hakit Çako ka pranuar për mikrofonin e A2 CNN se eksperienca me tërmetin e fundit dhe krahasimi me homologët nga vendet të tjera i ka bërë të gjithë të ndërgjegjshëm që niveli profesional i forcave tona të kërkim shpëtimit duhet rritur së bashku edhe me kapacitetet e tyre ndërhyrëse. Për sa i përket të situatës në Durrës, ku një pjesë e mirë e banorëve janë larguar, ai tha se qyteti është i banueshëm dhe se pjesa dërmuese e ndërtesave nuk ka dëme. Ne sapo të vazhdonim dhe kishte filluar procesi për rindërtimin e banesave të bëra të pabanuara për 21 shtatorin. Dhe qeveria kishte në vëmendje absolute, kishte akorduar dhe fondin u zhvilluan që të gjitha procedurat për të rehabilituar ato banesa që. Kështu që këto janë fenomene natyrore, janë fatkeqësi natyrore të cilat askush jo vetëm që s'mund t'i parashikoj, por dhe nuk mund të parashikoj as gjendjen ekonomike për të përballuar. Gjithsesi, kapacitetet janë të domosdoshme për të rritur në maksimum, qofshin këto të mbrojtjes nga zjarri, të shpëtimit. Kërkojmë, jemi koshient që niveli profesional duhet të rritur, kemi kërkuar mbështetje dhe ekspertizë edhe nga inxhinierë nga të gjitha vendet partnere. Ata kanë ofruar dhe vazhdojnë të sjellin, sepse kërkojmë një nivel ekspertize më të lartë për çështjen inxhinierike të objekteve, të godinave. Sigurisht që në ato godina që nuk janë të banueshme, ne do të vendoset kryqi i kuq në kuptimin e shenjës për të mos lejuar banimin e tyre, pastaj pjesa tjetër do të vazhdojë të rehabilitohet. Apeli im është ky se konstatojmë me keqardhje që edhe për shkak të papërgjegjshmërisë së një kategori personave o njerëzve kanë hapur panik të konsiderueshëm. Edhe njerëzit janë zhvendosur. Qyteti është i banueshëm, nuk mund të konsiderohet i pabanueshëm, s'ka sesi. Durrësi ka kapacitete të jashtëzakonshme, ashtu sikurse ka dhe objekte, pallate, banesa, të cilat janë të padëmtuar, shumica dërmuese janë të padëmtuara dhe janë të banueshme. Ramush Haradinaj dhe Ilir Meta kanë vizituar qytetarët e Durrësit, të cilët po qëndrojnë pranë stadiumit Niko Dovana. Kreu i qeverisë së Kosovës tha se në Prizren janë strehuar aktualisht 500 qytetarë që kanë kërkuar ndihmë dhe ka siguruar se angazhimi i Kosovës në ndihmë të prekurve nga tërmeti do të vijojë. Presidenti i Shqipërisë ndërkohë tha se Kosova me ndihmën dhe me solidaritetin e saj e zbuti dhimbjen e kësaj tragjedie. Kushtet nuk janë perfekt në këtë kamp, pra që mos të keq kuptohet, ma është një kamp, ish kamp ushtarak gjerman, ku ka qenë përdorim ushtarak, megjithatë kemë bërë përpjekje që askush mos jetë në qiell të hapur. Dinaj, shumë qytetarë kanë reaguar duke dërguar donacione për të prekurit nga tërmeti këtu në Shqipëri. A mendoni ju se po menaxhohet siç duhen këto donacione? Nuk kemi as një dilemë që vullneti i mirë i njerëzve, gjitha të donacione janë dedikuar prekurve dhe dim që askush nuk e keq përdor në situatë të tillë, pra nuk kemi as një dilemë që çdo gjë shkon që më së miri. Kuptohet, është vërtet me i menaxhu, me i koordinu njerëz pra kur vinë individual. Ne në Kosovë kemi bënë përpjekje që ndihmat të dorëzohen në një adresë, pra jo të gjithë secili për vete, po të ketë një adresë ku dorëzohen nga aty të shpërndahen. Do doja të falenderoja përsëri për të disatën herë shtetin e Kosovës, popullin e Kosovës, gjithë institucionet, qeverinë e Kosovës, kryeministrin Haradinaj, gjithashtu ministrat zënës kryeministrin Hoxha, ministrin Tahiri, ministrin Berisha dhe gjithë përfaqësuesit e tjerë, në mënyrë të veçantë forcat e sigurisë Kosovës dhe të policisë Kosovës, që kanë shkëlqyer me reagimin e menjëhershëm që në orët e para të përballimit të kësaj tragjedie dhe vazhdojnë të bëjnë më të mirën për krah forcave tona edhe në ndihmë të qytetarëve tanë.
Por çfarë ndodh 3 ditë pas katastrofës së shkaktuar nga tërmeti në qytetin e Durrësit? Radhë të gjata dhe njerëz të cilët shtyhen për të marrë sa më parë dhe sa më tepër nga veshmbathjet, ushqimet apo edhe ndihma të çdo lloji që zbarkojnë nga mjetet private. Ne do ndjekim disa pamje pa koment. Ja, ze gaan kiteren op de neer. Op de neer. Hou maar, nu weer het wat zo. Dat zijn ze gaan op de neer. Riet in ben. Unë kam këtu në fakt një nga qytetarët është zoti Albert, i cili do të flasim pak me to. Zoti Albert, sa keni që po prisni? Kam gati 1 orë gjysmë me marrin bidon qumësht. Kaq është. Këtu marrin mushin makinat, janë njerëz që po punojnë vetëm për të marrë, për të vjedh. Edhe si ke rradha njeriu. Leqi këtu s'ka organizim fare, është serra fare. Unë jam i dorë invalid, domethënë me 8 bulona më dorë. Vjen puna, nuk vjen njeri as interes nuk kanë fare. Thjesht sa të dëmtuar jeni nga tërmeti? Shtëpia jashtë motorimit. Ku po jetoni? Po me i çadër marrë stadiumit. Në çadër. As ka pyetje një fare, edhe çadër e ka marrë kështu privatisht. A ju kanë kërkuar t'ju sistemojnë hotele? Nuk shkoj në hotel, që jam në kujdesin e mjekut, se kam dorën e thyrë. Nuk kam. Çdo ditë mjekon. Kështu që nuk këtu as do me di njëri fare. Shikoj, si në burg i bidon qumës. A ju është thënë se si do operohet, si do ndahen ndihmat? Mendoj fare, këtu është një organizim shumë i keq. Shumë i keq, fare. Unë baj men kone Kosovarë, kërë erë në Durrës, kam atë 23 vetë. Ishë organizimi papam, ishim të regjistruar gjithë Kosovarët me letër identifikimi. Gjithë i shkoshin pakët këshpje. Këtu janë ca grupe këtu që marrin, mushin, ikin, shesin, vim prap, ti verifikoj policia, ti verifikoni edhe ju gazetarët i shifni. Marrin, mushin, trasin, dikin. Shikoj këtu rrarrin, një njeri merë 10 herë. Sa shpesh? Qytetarët Durrësak në këto ditë mjaft të vështira janë duke u përballur edhe me një fenomen tjetër, atë të vjedhjes së rendive të banesave që janë mbushatisur ose aty ku policia ka vënë shiritin si të pabanueshme. Banorët kërkojnë që policia ashtu si kundërvuri shiritin të marrë masa edhe për të ruajtur atë pak pasuri që u ka mbetur. Sikur të mos mjaftonte situata e vështirë që po kalojnë qytetarët Durrësak për shkak të tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit dhe qindra lëkundjeve që ende vazhdojnë, ata duhet të përballen edhe me fenomenin e vjedhjeve të rendive në banesat e boshatisura dhe të rënuara nga tërmeti. Fenomeni i grabitjeve është ai që po pason ngjarje tragjike të shënuar në qytetin e Durrësit pas tërmetit të 26 nëntorit të këtij viti. Qytetarët ankohen që persona të maskuar ose të hequr si banor të këtyre pallateve po hyjnë brenda duke marrë aty ato pak orendi apo sende që mund të kenë shpëtuar nga këto lëvizje sismike. Në katet e para për shkak sepse është shkatruar totalisht edhe janë hyrë banor të ndryshëm që kanë grabitur gjëra, por unë banoj në katin e 9 dhe nuk di domethënë çfarë mund të ketë ndodhur lart. Kanë hyrë djem darke edhe kanë mbjellë çka kanë gjetë. Frigoj ferë, televizora, çka kanë gjetë i kanë mbjellë gjithë. Nuk keni kërkuar ndihmë nga instancat vendore, nga policia? Po ja ku e ke policinë, e ke para policinë. Banorët kërkojnë nga policia e shtetit që ashtu siç u vuri shiritin pallateve, të ruajnë edhe atë pak pasuri që u ka mbetur në banesa. Se ti ishe vetë dje këtu, ke pa polici? Jo, në ditët e para jo. Ju ndjeni të rrezikuar nga gjëra që mund të kesh? Them jam mbjedhur, jo rrezikuar, jam mbjedhur. Duke qenë kati i dytë kanë hyrë me kollajke unë, dera ka qenë e prishur e deformuar edhe
Fakti që këtu policia u njoftu edhe mos ishte njoftu, e di se ku që lidhë këtë qirit. Unë e lidha pak. Janë me qindra banesa në Durrës që janë braktisur nga banorët për shkak të dëmtimeve dhe që rendit brenda tyre kanë mbetur në dorë të fatit dhe në ndërgjegjen qytetare. Laçi do të përfshihet në perimetrin e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, njësoj si kundër qarqet e Tiranës dhe të Durrësit. Vendimi është marrë në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, nga ku kreu i qeverisë Edi Rama jo vetëm që i dha të drejtë kreut të opozitës së Basha, por e ftoi atë që të përfaqësohet me njerëzit e tij në Komitetin e Rindërtimit. Qeveria vendosi të përfshihej dhe Laçi në perimetrin e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, duke i dhënë të drejtë apelit e një dite më parë që kishte marrë nga Lulzim Basha. Duke mirëkuptuar plotësisht edhe opinionin e kryetarit të opozitës dje që Laçi përfshihet në këtë perimetër, them që na përputhen shqetësimet, por në këtë rast na përputhen edhe idet, kështu që nga sot ne duhet të përfshijmë edhe zonën e prekur të Laçit në të njëjtin program, në mënyrë që askush në Laç të mos ndihet i përjashtuar apo i vendosur në një kategori dytë, po themi, të vëmendjes. Kryeministri shkoi edhe më tej duke ftuar opozitën që të bëhet pjesë e Komitetit të Rindërtimit. Unë do vlerësoja dhe ne do të ishim vërtet vlerësues në rast se edhe opozita do të konsideronte përfshirjen në Komitetin Kombëtar të Rindërtimit me një apo dy përfaqësues, qoftë përsa i përket aspektit financiar, qoftë përsa i përket aspektit teknik. Rama zgjodhi një mënyrë indirekte për të pranuar se ekipet shqiptare të kërkim shpëtimit kanë shumë për të përmirësuar në cilësinë e shërbimit. Kemi folur edhe me Oltën që kjo ishte një eksperiencë e madhe për kërkim shpëtimin dhe ne njësinë tonë të kërkim shpëtimit tani kemi mundësi ta ngrem 100% në nivelin e të tjerëve në aspektin e pajisjeve. Të gjithë na kanë ofruar ndihmë në këtë aspekt, por edhe me programet e përbashkëta të trajnimit. Sa i përket urgjencës mjekësore, kreu i qeverisë tha se reagimi i saj ka qenë fantastik dhe është vlerësuar si i tillë dhe nga ekipet e ardhura nga Italia. Në Laç, si pasojë e tërmetit, janë dëmtuar 75 banesa dhe 22 pallate janë të pabanueshme. Kolegja Ornela Joti ishte në një prej familjeve që kanë pësuar dëme, ata ankohen se grupet e vlerësimit nuk kanë mbërritur aty dhe qëndrimi në çadra është i pamundur me fëmijë të vegjël. Vetëm mëngjesin e sotëm, qeveria ka shpallur situatën e jashtëzakonshme në bashkinë e Laçit, por duhet thënë, sipas banorëve, ende nuk kanë mbërritur grupet e verifikimit për të parë banesat e tyre. Në fakt, gjatë lëkundjeve ne kemi qenë në pjesën e poshtme, por duhet thënë që edhe pse e rrezikshme, jemi ngjitur në një nga katet e sipërme të pallateve e cila është dëmtuar. Jemi në lagjen numër 2 të Laçit dhe banorët thonë që është e pamundur të jetojnë në shtëpitë e tyre, ka plasaritje të mureve kryesor e po ashtu në pallate të tjera kishte edhe shëmbje të tavaneve. Jemi në një nga ambientet e ndënjes në katin e fundit të një pallati 4 katësh në lagjen numër 2 të Laçit. Unë kam këtu një prej banorëve të këtij pallati, e cila do të na tregojë se jo vetëm ku ka qëndruar, por nga sot është shpallur edhe situata e jashtëzakonshme në qytetin e Laçit. A ka mbërritur dikush në shtëpinë tuaj për të parë se çfarë është dëmtuar? Kanë ardhur thjesht punonësit e bashkisë duke parë për rreth, po që të ketë ekspert për të na verifikuar që ne mund të jetojmë në këtë pallat apo jo, nuk ka pasnjëri. Ju vazhdoni të jetoni këtu? Për jashtë, në makina. A thënë dikush që shtëpia është e pabanueshme? Absolutisht. Këtë po kërkojmë dhe ne, që të vi dikush na shikoj se nuk është një hyrje, jemi një pallat 4 katësh. Të vi dikush të thotë që ky pallat është i banueshëm apo jo. Ne jemi me gjithë fëmijët të gjithë, jo vetëm pallati jon, po shumë mira pallate këtu në Laç, jemi të gjithë në qiell të hapur. Ku keni qëndruar gjatë këtyre? Në makinë, për jashtë, nëpër çadra, gjithë ditën, gjithë natën. Keni siguruar çadra? 2 çadra janë ke shkolla jon, në makinë, ku do të shkojmë? Ku do shkojmë? S'bëhet fjalë. Çfarë kërkoni?
Du me dit a mund të jetojmë më në këtë pallat. Dum ekspertët që të verifikojmë pallatin. Ku do të shkojmë? Ku do plasemi? Çadrat janë pa banjo, pa zonjë. Është problemi. Ku do dalin në banjo gratë, femrat, fëmijët, ku do t'i ndrojmë me bibilina? Ku të përplasemi më përpara? Ku keni qëndruar gjatë këtyre ditëve? Në shirë të fatit. Gjithë dhomët e tjera janë kështu dhe më rëndë se sa kjo bile. Dhe është një gjë se këto janë mure qendrore dhe pranaj ne kemi frikë. Kam shku në bashki atje, kam regjistru emrin, kam prit me ardhë specialisti të më thotë, a është kjo e banueshme apo nuk është? Mira qytetarë nga Tirana dhe Durrësi largohen çdo ditë drejt qyteteve të tjera të vendit në veri apo jug. Kamera 2 CNN ka vizituar disa nga të larguarit dhe të strehuar në qytetet e Elbasanit dhe të Korçës, me sankthit dhe frikës për jetën e fëmijëve e të afërmve të tyre, ata nuk harrojnë të falenderojnë për mikpritjen, ndërsa luten që kjo situatë të përfundojë sa më parë. Por çdo mbrëmje që nga 26 nëntori, karvane të gjatë me makina lën Durrësin dhe Tiranën për në qytete më të sigurta ku tërmeti nuk ka shkaktuar dëme. Qindra të larguar kanë bërritur në qytetet e Elbasanit dhe Korçës, ku janë strehuar në hotele, banesa private dhe qendra pritje të ngritur nga bashkitë përkatëse. Në Elbasan janë akomoduar 220 persona, ndërsa nga ora në orë ky numër rritet vazhdimisht. Kamera 2 CNN ka vizituar disa prej të larguarve, të cilët kanë treguar atë që përjetuan si dhe kushtet në të cilat po qëndrojnë. Tronditje madhe, lëkundje madhe, u prenë edhe dritat, nuk po gjeshim njëri tjetrin se si kemi dalë, se si kemi shpëtu, nga kati 4 poshtë, ku kemi zbrit poshtë, thash, jam gjalla, po, shumë mirë, na kanë ndihmu shumë, me ushqime, me batanie. Në moment që ra tërmeti u trem, nuk dini që të bënim. Vetë mora fëmijët i futa makinë dhe jem larguar. Falemnderojmë këtë familje që në strehoi, jashmase. Edhe në Korçë janë me qindra të larguar nga Durrësi që janë akomoduar në hotelet dhe bujtinat e qytetit juglindor. Jetojmë në plazh, afër me pallatin me hotel Tropikalin, i cili ushëm dhe vdiqën 2 vëllezër kosovar. Jemi shumë të traumatizuar. Më thanë, kemi njerëz të afërm, kemi miq që kanë gjetur vdekjen. Nuk di si t'u shpërblej. Faleminderit Korça, jeni të mrekullueshëm. Nuk di, faleminderit. Ne jemi nga Durrësi, lagja 17, kemi 2 ditë që jetojmë këtu në Korçë. Pronari na ka strehur, na ka mirëprit, jemi shumë mirë këtu, unë ndjem shumë rahat. Janë mbi 90 hotele dhe bujtina në Korçë që kanë njoftuar se kanë strehuar persona të ardhur nga zonat e tërmetit. E për të rikthyer te pjesa humane në këtë tragjedi shqiptare, që nga ndihmat më modeste dhe deri te angazhimi i kompanive të mëdha apo hoteleve të cilët kanë hapur dyert për të pastreut. Kompania Genur 2 ka vendosur të përgjigjej thirrjes për ndihmë në këto momente të vështira që po kalon vendi si pasojë i goditjeve të tërmetit. Me qëllim për të lehtësuar sadopak dhimbjen dhe vuajtjen e bashkëqytetarëve tanë, kompania Genur 2 ka marrë përsipër të ndërtojë 20 apartamente në zonën e Fumanës që rezulton të jetë edhe nga më të prekurat e 26 nëntorit. Kompania Genur 2 do të ndërtojë këto 20 apartamente në një kohë sa më të shkurtër në bashkëpunim me pushtetin lokal dhe qendror për t'u dorëzuar ato më pas banorëve të Fumanës, të cilët kanë humbur shtëpitë e tyre. Edhe për këtë edicion ishte gjithçka e përgatitur. Në vijim do të jeni me kolegen Aurora Sulça. Unë jam Vjol Xhafa e ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.